miqë, e mba një mëndë cilja ishte sfida numër një, nuk kam staf. Po të kisha unë staf, do bëja nami. Po nuk kam staf, nuk ka këtë në Shqipëri staf. Kështë e sfida numër një që gjithë pundënësit kanë dhe gjithë drejtuesit e biznesit ma dhe menagerët e lartë. Dhe menagerët në cilin, në se cilin e rangë. Po cilja sfida numër 2? Sfida numër 2 është që stafi që unë kam nuk po performon mirë. Stafi që unë kam ka rezultate shumë të ulta krahasuar me pagën shumë të lartë që merr. Stafi që unë kam mundet ishte më mirë. Unë dua që këta të rriten, por ata nuk duan. Unë dua që këta të zhvillohen, të marrin përsi për përgjegjësi, por këta nuk duan. Nëse e ke dhe ti këtë problem, atëherë lër një takim me mua, në linkun më poshtë, ndodhet data dhe ora kur ti ke dëshirë që ne vetë të diskutojmë bashkë. Mund të lësh një takim 15 minuta, 30 minuta, 1 orë, varet sa kohë ke ti dhe sa prioritete ke ti këtë problem. Dhe bashkë mund të diskutojmë nëse mund të bashkëpunojmë bashkë ose jo. Mund të bëjmë një biznes bashkë, mund të zgjidhim diçka bashkë apo jo. E rëndësishme është që merr vendimin tani dhe vlerësoje këtë problem që ke, si një lloj problemi i cili po të zgjidhet, ty do të performoj skuadra më mirë. Merr vendimin tani, kliko në linkun më poshtë. Cakto datën dhe orën kur të duash ti dhe unë jam në dispozicionin tënd që neve mund të diskutojmë bashkë për këtë problem.